Këshilli i sigurimit i Kombeve të Bashkuara ka thënë se sulmi i cili ka rrarë së paku 58 njerëz në një bazë të OKB-së në Sudanin e mund të jetë krim lufte. Përmes një deklarate këshilli i sigurimit ka thënë se është i zemëruar me incidentin dhe i ka përthirrë qeverisë së Sudanit të që të garantojë siguri për civilët. Një grup prej 350 të rinjsh të veshur me rroba civile kanë hyrë të premtë në bazën e OKB-së në qytetin Bor dhe kanë hapur zjarr. Përpos të vrarëve janë regjistruar edhe mbi 100 njerëz të plagosur.